Në këtë prezantim do të flasim për mbledhjen e numrave me shenjë, gjithsesi për ligjet e mbledhjes. Shkojmë me shembullin 1, të njësohet shuma, minus 6, plus 2, plus 3, plus minus 5, plus 1. Fillimisht duhet kemi parasysh shumëzimin e shenjave. Plus, here, plus, është e barabartë me plus. Por edhe minus, here, minus, është e barabartë me plus. Vazhdojmë tutje. Plus, here, minus, është e barabartë me minus. Dhe minus, here, plus, është e barabartë me minus. Që do më thënë se shumëzimi i dy shenjave të njëjta na jep vlerë pozitive. Pra shumëzimi i dy shenjave të njëjta na jep plus dhe shumëzimi i dy shenjave të kundërta na jep minus. Pra edhe njëherë të theksojmë se shumëzimi i dy shenjave të njëjta, plus here plus dhe minus here minus, na jep plus. E shumëzimi i dy shenjave të kundërta na jep minus. Atëherë në shembullin ton kemi minus 6 plus 2, plus 3, plus minus 5, plus 1, baraz. Tu të shënojmë minus 6, pastaj plus here plus, na jep plus 2, përsëri plus here plus, na jep plus 3, më tutje plus here minus, fitojmë minus 5, dhe në fund plus here plus, fitojmë plus 1. Tani mund të bëjmë shoqërimin apo grupimin e numrave, për shembull, minus 6 plus 2, pastaj plus 3 minus 5 plus 1. Kur fjala për shoqërimin e numrave, preferohet që të lihet mundësisht shenja plus para hllapave. Baraz. Minus 6 plus 2 shënohet shenja numrit më të madh minus. Pastaj shenjat i kanë të ndryshme që do të thotë se duhet të zbriten. 6 minus 2, 4. Shënohet shenja plus. Më pas, 3 minus 5 shënohet shenja numrit më të madh, që është 5 që e ka minus shenjën. Dhe shenjat i kanë të ndryshme, sepse këtu kemi plus, këtu kemi minus, që do të thotë se duhet të zbriten. 5 minus 3, 2. Dhe në fund do të shënojmë plus 1. Barëz. Minus 4 përshkruhet. Pastaj kemi plus here minus, na jep minus 2 dhe në fund plus 1. E kjo është e barabartë minus 4 minus 2, shënohet shenja numrit më të madh minus e katërshit. Pastaj shenjat janë të njëjta, që do të thotë se duhet të mblidhen. Pra minus 4 minus 2 është minus 6. Plus 1 përsëri përshkruhet. Dhe në fund përsëri për minus 6 plus 1, shënojmë shenjën e numrit më të madh, që është 6, që e që e ka minus. Shenjat janë të ndryshme, që do të thotë se duhet të zbriten. 6 minus 1 bëjnë 5. Vazhdojmë me shembullin 2. Të gjendet vlera numerike e shprehjes. Ypsilon baraz me A plus B plus C plus D. Nëse A është e barabartë me plus 5, pastaj B baraz me minus 4, C e barabartë me plus 6, dhe D e barabartë me minus 3. Atëherë kemi Y baraz me A plus B plus C plus D e barabartë
Zëvendësojmë A është plus 5. Pastaj, shënojmë shenjën plus. B është minus 4. Shënojmë shenjën plus. C është plus 6. Shënojmë tani këtë plus. Dhe D është minus 3. Barës. Plus 5 mund shënohet vetëm 5. Pastaj, plus herë minus. Na jep minus 4. Plus herë plus. Na jep plus. Pastaj 6. Dhe në fund, plus herë minus. Na jep minus 3. Barët. Mund të bëjmë tani grupimin 500 me 400 dhe 600 me 300. Pra, 5 minus 4 plus 6 minus 3. Barët. 5 minus 4 bëjnë 1 plus 6 minus 3 bëjnë 3. Barët me 4. Dhe të flasim tani për ligjin e ndërimit të vendeve ose ligjin komutativ. Shohim se për shembol minus 4 plus 6 është e barabart me minus 4 plus 6 e barabart me 2. Por edhe plus 6 plus minus 4, që do më thënë se u a kemi ndruar vendet mbledhorëve, është e barabart me 6 minus 4 e barabart me 2. Pra vlen minus 4 plus 6 e barabart me plus 6 plus minus 4. Pra shuma e dy numrave me shenjë nuk ndryshon nëse mbledhorve u ndërrojmë vendet. Pra mund shënojmë A plus B është e barabart me B plus A. Pra për mbledhjen vlen ligji i ndërrimit të vendeve ose ligji komutativ. Në praktikë, është mirë që të mblidhen veç mas numrat pozitiv dhe veç mas numrat negativ, pastaj të mblidhen të dy përfundimet. Për shembol, 4 minus 6 plus 8 minus 3 minus 1 plus 5 plus 7 barës. Do të identifikojmë së pari numrat pozitiv që janë 4, pastaj 8, pastaj 5 dhe 7. Dhe do t'i vendosim brenda klapave. Pra 4 plus 8 plus 5 plus 7. Plus, do t'i identifikojnë të një numrat negativ që janë minus 6, minus 3, minus 1. Dhe më tënë se do të shënojmë në klapa minus 6, minus 3, minus 1. Barës, 4 plus 8, 12, plus 5, 17, plus 7, 24. Të shënojmë shenjën plus. Pastaj, minus 6, minus 3, bëjnë minus 9. Minus 1 përshkruhet. Barës, 24, plus minus 9 minus 1 bëjnë minus 10. Barës me 24. Plus herë minus na jep minus. Dhe numri 10 përshkruhet. Dhe përfundimisht 24 minus 10, 14.